Nuk është opozita vetëm, por janë gjithë qytetarët që protestojmë kundër këtij modeli qeverisë. Kështu që unë të mirë kuptoj për atë që thua ti, por ne jemi të vendosur që Edi Rama të mos hyjë në kukën sepse na ka përqudnuar dhe ne nuk pranojmë njerëz që na ofendojnë dhe na diskriminojnë. Ne gjep me ndjekje penale më të mirë. Ne kemi njerëzit në burg, ne kemi njerëzit domon përse, për çfarë? Për traun që vendosin Kalimash. Trande, tra këthe, liçeni këtu. Çfarë do bëjmë ne? Ku do shkojmë? Na gauçuni. Ne aeroporti. Na gauçuë. Aeroporti ka vite. Na gauçuë që tash ti. Aeroporti ka vite që është ndërtuar dhe ai është shumë mirë që vjen një koncesionar që ta vjen punë, por kjo është për fushat. Dhe për fushat ne nuk jemi për fushat. Këta burra që janë sot këtu, që po vinë të gjithë, janë për copën e bukës, si pasojë varfërimit të kësaj qeverie komunale. Ty do kanë ai troka. Ja, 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 ja,